Ja ku jemi rikthyer në studio, do t'i themi mirëmëngjes pedagoges Iris Luarasi dhe Julius që është artist. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes, kënaqësi. Mirëmëngjesi. Artist të quajta, por piktor, fotograf, gazetar, bën shumë gjëra. Well, over the decades of life, Gjatë dekadave të ndryshme të jetës njeriu bën gjëra të ndryshme. Po, kush është Julius në të vërtet? Dhe si ka lindur kontakti me Shqipërinë? Pse jeni në Shqipëri? Well, I'm a traveler. I work all over the world. Jam udhëtar dhe punoj në për të gjithë botën. These travels have taken me also Gjatë into the region, and I lived in the region for about 10 years. Pasur mundësinë të udhtoj gjithandej. During these 10 years, I spent a fair amount of time also in Gjatë këtyre Albania. 10 vjetëve, That was kam kaluar goxha kohë edhe në Shqipëri, basically in the early 2000s. në fillim të viteve 2000. So I came back to Albania to work here Ndaj about a year ktheva ago. në Shqipëri për të punuar sërish këtu para rreth një The viti. changes I saw in Ndryshimet Tirana, që in pash në Albania, Tiranë dhe në Shqipëri, walking around the city to walk the duke town, shëtitur and nëpër my qytet. approach is always if I want to know a place, I have to walk. Dhe mendimi im është që nëse dua ta njoh një vend, duhet eci në të dhe vura re shumë ndryshime nga vizita ime para 6 vjetësh dhe tani. Dhe praktikisht kjo më frymëzoi për të nisur këtë dokumentim me fotografi që si përfundim kaloi në një ekspozitë në galerinë kombëtare. Çfarë është projekti Gjenerata A? Generation A is a documentation Gjenerata of A është një the dokumentim current situation or my perception of the situatës current situation aktuale, I perceptimit tim të situatës aktuale të Shqipërisë, the society, the të young people, shoqërisë, të the rinisë, setting of young people, how they tie into vendit ku rinia overall zhvillohet, se society. si kalon ato në shoqërinë në përgjithësi. Ndaj dhe tema e ekspozitës time është kompasi I jetës, e shkuara, sfidat, vlerat, ambienti ku jetojnë të rinjt, sepse ata janë e ardhmja e Shqipërisë. Iris, si lidhet me të rinjt tanë ky projekt? Pse ju duhet të rinjve kjo? Pse duhet njohin të shkuarën dhe pse duhet dim ne perceptimin e tyre për të shkuarën? Pse është e rëndësishme e shkuara? Është shumë e rëndësishme sepse jo se ti do të cilësh mbrapa kohët e të shkuarës, por ti nuk do të përsëritësh gabimet që kanë bërë ata që kanë qenë përpara nesh në të shkuarën. Dhe është shumë e thjeshtë kjo gjëja. Kështu që për këtë arsye është kaq shumë e rëndësishme historia, është kaq shumë e rëndësishme ti kthehesh të shkuarës, është të mësosh nga gabimet e të shkuarës. Kjo është një nga gjërat e para që kemi pasur në mendje kur është realizuar ky projekt. Ta sjellësh tek të rinjt diskutimin për komunizmin është një gjë shumë e rëndësishme, sepse nëse besoj se jeni të ndërgjegjshëm që ka spekulime në ditët e sotme, ka të rinj që mendojnë që jeta në komunizëm ka qenë shumë interesante dhe ka qenë shumë e mirë, sepse dikur të rinjt gjenin të gjithë punë, ishin të gjithë kishin mundësi për t'u arsimuar pa asnjë lek, dhe jeta ishte e sigurt, shkonte në mënyrë konstante për të gjithë të rinjt. Në fakt, kjo nuk është absolutisht e vërtet, edhe për ata që e kanë provuar komunizmin, kjo është një nga gabimet më të mëdha që mund t'i bësh ti pasaj të gjithë atyre njerëzve që kanë vdekur për kauzën e demokracisë. Interpretimit të kohës. Sepse absolutisht, jo vetëm që nuk është e vërtet, por njerëzit jetonin në një terror, jo vetëm propagande, po dhe në një terror për atë që ata donin të thonin edhe që nuk mund ta thonin. Dhe kjo është një nga gjërat e rëndësishme që sillet nëpërmjet këtij projekti dhe nëpërmjet kësaj ekspozite, qoftë edhe me portrete që sjellin reminiscenca të skaluarës, qoftë edhe me diskutimin, sepse ka ardhur koha që ky diskutimi duhet bërë. Dhe në fakt filloi më përpara, filloi që me diskutimin e filmave të komunizmit. Na mungon e kjo mënyrë komunikimi, kemi ende tabu të flasim për të Duhet kaloni 27 vjet që ne të fillonim të komunikonim? Unë mendoj që kemi ende tabu, po në fakt mendoj që detyra më e madhe është e historianëve për ta rishkruar ashtu siç duhet historinë, sepse kjo është sfida më e rëndësishme. Po pastaj edukimi fillon nga të gjithë në fakt, fillon që nga prindrit, edhe njëra nga idete e projektit është që të sjellë edhe histori të trashëgimisë gojore, që do të jenë në webpage-in dhe në website-in e projektit, që quhet Gjenerata A.
Aty do të ketë histori të mamas tënde, të babait tënd, të mamas time, pra të prindërve tanë dhe të gjyshurve, kush për ata që i kanë gjallë, për të sjellë histori se si ka qenë vërtet jeta në të shkuarën komuniste, sepse të rinjt ka nevojë shumë që ta mësojnë këtë gjë. Si është ky perceptimi së shkuarës, ky përpunim, ky trajtimi të shkuarës në Shqipëri, në raport për shembull me ju vini nga Gjermania, po me ish Gjermani lindore, po them? Well, it's a difficult question for me to answer Për mua because kjo I është have një not pyetje been vështirë here që ti përgjigjem during sepse those nuk kam qenë times. këtu gjatë atyre viteve. But you can still feel Por kind of ndihet to ende some extent the në impact disa those drejtime decades had on ndikimi që society. kanë patur ato dekada në shoqëri. I'm originally from West Germany, but after reunification Me of origjinë jam nga Germany, Gjermania I Perëndimore, por went pas to Lebanese bashkimit Germany të because I was Gjermanisë kalova interested to see what në 40 Gjermaninë years lindore për të of parë a dhe different pash se political ç'kanë regime, bërë a different 40 political vjet një what tjetër that would be regjim doing politik. to one country. Çfarë kishte And, shkaktuar ai atij the vendi. experience I had in East Germany, Përvoja që pata në Gjermaninë resemble to lindore, some extent what I have experienced here. ngjason me ato që kam perceptuar këtu, kanë jetuar në një sistem politik që si përfundim dështoi. Kanë qenë të njëjtat parametra dhe e njëjta agjendë politike në disa drejtime. Ndaj shumë nga ato që kam parë në Gjermaninë lindore aso kohë ngjasojnë me ato që kanë ndodhur këtu. Jam dakord me Irisin sepse kjo është detyrë rëndësishme e historisë që të mësojmë nga historia jonë. Të gjithë duhet fitojnë nga historia për të pasur një jetë më të mirë për të ardhmen dhe për brezin A në fakt. Është fotografia një formë e mirë për të komunikuar diçka, për të nxitur, për të reaguar, për të provokuar, për ta bërë më të lehtë formën e komunikimit? Well, you know the saying, a photograph, an image tells more than 1,000 E keni words. parasysh shprehjen që fotografia vlen më shumë se sa 1000 fjalë. And this applies very much also to Kjo this vlen exhibition, to this shumë edhe project. në këtë ekspozitë dhe në këtë projekt. If you go in the exhibition, you will Po see a të lot of shkoni në photographs ekspozitë do with shikoni a shumë foto a symbolic message. me një mesazh simbolik. So with one photograph, Ndaj me një you can foto tell mund të you can dallosh tell really entire stories, and that is një that histori is të the tërë, mund kuptosh një intention. histori të So, tërë dhe yes, I ky believe është the qëllimi. Ndaj photograph, po, besoj që it tells stories, but a photograph fotografia also tregon një leaves histori, space por for the fotografia audience, gjithashtu for the i lë viewer, vend to come up with an own shikuesit dhe interpretation, publikut që to të make ketë një up his interpretim own të mind vetin, and to see, të krijojë një his mendim të own, vetin his own dhe perspective. të shoh nga Ti këndvështrimi i ti e tij. tejkalon çështjen mes të shkuarës dhe të sotmes, sepse ti merresh dhe me ngjyrat. Ka shumë ngjyra, si E albumet. kuqja dhe roza, për shembull, unë do të doja ta dija atë shpjegimin e të kuqes dhe rozës, se kemi shumë debate për momentin edhe për rozën, për ato që ju i konsideroni vijat e zebrës në Gjermani, vijat e bardha, ne i kemi po i transformojmë në rozë. Të rozën tani, si e ke shpjegimin? Si e shpjegon Julius? Okay, well, let me start. Well, first the reference. Më you're lejoni absolutely right të with your tanisë notion që that, keni shumë të an drejtë exhibition me or that the nocionin që photographs are ekspozita extremely dhe fota janë shumë ngjyrshe. It's a reflection of how I see Një also Albania. It's a very pasqyrim i colorful këndvështrimit tim për It's a Shqipërinë, country with që është many një vend layers. shumë It's a ngjyrësh, është një vend me vibrant, shumë vibrant shtresa. society, it's a vibrant, Është shoqëri vibrant place. e So gjallë, that is është reflected vend with, gjallërues. the colours, with the Ndaj ky intensity. është interpretimi i So I ngjyrave, felt, i fortësisë së tyre. More black and white, Mendoj more që e monochrome bardha e photographs wouldn't zezë do it ose justice. fotot monokromatike nuk do ta tregonin si duhet këtë. Për sa i takon pyetjes suaj rreth të kuqes dhe rozës, për mua roza është një nuancë e kuqes. Është pjesë e procesit kur është një instalacion që roza nënkupton të kuqen. Nuk e dim se si do jetë kjo gjëja tjetër, është pjesë së ardhmes, ndaj nuk e dim ende, është diçka e ndërmjetme. Ndaj në qendër kemi një foto me një skulpturë bronzi pranë parkut të liçeni artificial,
që tregon një grua që shërben ujë me kan. Ndaj po ta shikoni atë foto, ndoshta mund ta gjejmë dhe ta tregojmë. Për t'i dhënë edhe publikut një lloj ideje për atë që po them. Ndaj është një perceptim i rolit të gjinive nëse shohim atë statuj. Po ta shikosh në fotografinë është kryesisht roz. Ndaj sipas këndvështrimit tim roli i femrës ka ndryshuar në një kuptim, por nuk është shndërruar plotësisht. Për mua femrat kanë pasur një rol të rëndësishëm në transformimin e shoqërisë në 100 vitet e fundit, por edhe për shkak përcaktimit që ka pasur kanuni për to në një rol më vendimtar. Për shembull, ky është një nga elementet e këtij tranzicioni nga roz ose nga kuqe. Ne të kuqen e lidhim me komunizmin. Rozën me çfarë duhet ta lidhim? Dhe ndryshe ishte gruaja në komunizëm dhe ndryshe është gruaja sot. Absolutisht po. Ndaj kam zgjedhur ngjyrën roz që të tregoj një shndërrim nga e kuqja e kohës së komunizmit, nga mënyra se si gratë dhe element të tjerë kanë qenë në shoqërinë komuniste. Ndaj vlerat janë shndërruar nga vlerat komuniste dhe ato socialiste në diçka tjetër. Është një rrugtim. Është një rrugtim vlerash, shoqërish. S'kemi mbërritur ende në një destinacion përfundimtar, patjetër që nuk arrihet kurrë në një destinacion përfundimtar të shndërrimit të një shoqërie. Shoqëritë janë ndryshe nga njëra tjetra, ndaj roza është një nuancë. Dhe me qëra fjala, roza konsiderohet ngjyrë shumë pozitive. Do shikoni që roza është konsiderohet ngjyrë shumë pozitive. Këta socialistët që nga komunist u transformuan në socialist, e ndryshuan ngjyrën, shkuan në mavi tani, në purple. Po themi, nuk janë më roz, nuk janë më pink. Okay, well, that's my innocence and my ignorance as being an outsider. Ky është naiviteti dhe ignoranca ime si i jashtëm. Jo, është ndryshuar nga gjithë socialistët në gjithë Evropën. Social-demokratët gjerman e kanë purple fondin. Nuk ka më roz ose të kuq. No more pink or red for purple. They have, and I mean, I'm not making any reference to current political systems, to current Nuk kam asnjë referencë ndaj politikës aktuale, ndaj po them që ky është naiviteti im si i jashtëm. Për mua është e rëndësishme që kjo ekspozitë mos ketë asnjë lidhje me asnjë politikë, kuptoj që me zgjedhjet që po afrojnë, por edhe situata e një brezi aktual duhet të jetë e rëndësishme në agjendën politike për çdo parti politike. Të ngacmova se doja të dilja te vetingu. Prandaj e futa në politik bisedën. Vetingu çfarë është? Vetting, from my point of view, is a very important process to become aware of what has happened in the past. Well, the subtitle of this piece, maybe we can show it to explain it what it's about. Disa pjesë të ekspozitës që mund t'i tregojmë për çfarë bëhet fjalë. Ka disa fotografi që ndoshta mund mos duken në pamje të parë. It's about 20 t-shirts someone put out por janë 20 bluza që i ka nder dikush, i kishte nder dikush. Dhe pasi pash mendova më një herë që është një mënyrë fantastike për të ilustruar vetingun. Në titulli i fotos e kaloj. It's basically when the dirty laundry comes out.
është kur nderen rrobat e palara, kur dalin sekretet. Zakonisht rrobat e palara fshihen në kosh para se të pastrohen dhe të lahen. So the dirty laundry, that's when the dirty laundry comes out, and that's Atëherë dalin për mua ky është vettingu të dalin në shesh sekretet, të thuhen gjërat pa ditur. Që njerëzit gjen gjëra që njerëzit nuk duan t'i dinë të gjithë. Na duhen ne ngacmime të tilla fotografike ndoshta edhe në këtë mënyrë siç i sjell Julius për të provokuar, për të nxjerrë ato që duam të themi, sidomos tek rinia. Patjetër. Edhe kjo nuk ka lidhje vetëm me rinin, ka lidhje vetëm me gjithë popullsinë. Tek Gjenerata A më tepër. Por në fakt pa diskutim. Fokusi i gjithë iniciativës është tek Gjenerata A, pra tek Gjenerata e re që po vjen. Ta të lindurit e 25 viteve të fundit. Një nga gjërat e rëndësishme që do doja të thoja është që edhe këtu doja të falenderoja Galerinë e Arteve dhe drejtorin Artan Shabani, sepse me ndihmën e tij ne sollëm edhe në ekspozit që i ftoj njerëzit që të shkojnë dhe ta vizitojnë, se është jo vetëm shumë interesante, po është edhe diçka nga ti e cila mëson atë që ti do të mësosh. Kjo është shumë e rëndësishme dhe pa diskutim reflektimi është proces shumë i rëndësishëm. Është se në ekspozit përveç veprave të artit të EB janë ekspozuar edhe disa pikturat vjetra që dolën nga fondi i galerisë të periudhës së realizmit socialist. Që është një gjë shumë e rëndësishme, edhe ti e shikon që portretet e grave aty janë portrete në një farë mënyrë të përçudnuara, sepse kjo ishte ajo që donte të bënte diktatura. Ishte që në një farë mënyrë nga një anë promovonte barazinë gjinore dhe fliste për gra që janë njësoj si burrat. Nga ana tjetër mendonte që gratë njësoj si burrat duhet të duken si burra. Ose ndoshta më të forta se burrat. Ose ndonjëherë edhe më të forta, sepse pam disa nga pikturat e vjetra në Galerinë e Arteve ku gruaja ndonjëherë është edhe më e madhe se sa vetë burri. Kështu që kjo është një element tjetër që i shtohet reflektimit pjesa e barazisë dhe roleve gjinore, dhe kjo është gjëja që ne duam të bëjmë. Kjo nuk është vetëm një ekspozit, është edhe një vend ku do të realizohen workshope me të rinj të shkollave, me studentë të fakulteteve, për të sjellë në diskutim në brenda mureve të galerisë temat të Gjeneratës, që ku po shkon kjo Gjenerata, çfarë ka për të mësuar nga gabimet e së shkuarës, dhe diskutimet për barazinë dhe rolet gjinore në Shqipëri. Sepse ne menduam që kjo është një mënyrë kreative, shumë më interesante se sa të vazhdojmë dhe të bëjmë ato workshopet në për klasa, kur ti shkon dhe i thua nxënësve që ne duat bëjmë një diskutim për barazinë gjinore dhe përgjithsisht nuk kanë ndonjë lloj entuziazmi në fytyrat e tyre. Janë entuziastë të rinj për të folur për këtë periudhë, për ta parë në këtë lloj këndvështrimi. Patjetër, sepse sa më shumë historira aty tregosh ti nga tyre nga e shkuara, kur ata i shohin me sy ato pikturat e vjetra të realizmit socialist, diskutimet e tyre mund të jenë shumë interesante se sa vetëm kur ti diskuton në teori. Kështu që është diçka. Arti provokon. Arti patjetër që provokon. Kështu që unë do të ftoja shumë njerëzit që po na ndjekin në këtë momente që e para t'i bëjnë një like faqes në Facebook tek Gjenerata A, të na ndjekin edhe në Instagram. Edhe do doja të anoncoja edhe një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme, që është një konkurs që ne do zhvillojmë me të rinjt, përveç pjesës së workshopeve, në mënyrë që ata të shprehin kreativitetin e tyre. Çfarë do të thonë të shprehin kreativitetin e tyre? Të postojnë foto në Instagram. Sigurisht të gjitha këto informacione do t'i japim edhe nëpërmjet faqes së website-it që është krijuar për këtë gjë, po edhe nëpërmjet faqes së Facebook-ut, për të kuptuar se cili do jetë konkursi që i fton gjithë të rinjt që ta shohin në këndvështrimin e tyre me anë të një fotografie. Sot çdo kush mund të bëjë një fotografi, s'ka njeri që nuk ka një smartphone në dorë, dhe që e shikon në një mënyrë interesante Gjeneratën A, apo edhe rolet gjinore pas një diskutim. Mos hezitoni, merrni pjesë, një like nuk kushton asgjë, hyni në faqe, informoni dhe bëni kreativ. Rrugën e ka treguar Julius. Ka dhe çmime. Ka dhe çmime. Edhe fitoni diçka. Kështu që ne ju falenderojmë të dyve. Ishte kënaqësi dhe suksese.